Do të qarojmë të njëse qëfar është vektori njësi. Do të japim për kuvizimin, vektori moduli të cilit është i barabart me gjatsin njësi, quat vektor njësi ose art. Për shambull, nëse njësin në sistemi koordinativ e kemi të barabart me 1 cm, dhe më prej 0 të më prejtë zëros dhe rritë e njëshi nëse është 1 cm, atëherë, moduli ja këtu ku na figuron moduli është i barabart me këtë gjatësi. Pra me një njësi e tani njësia është centimetër. Në këtë rast mund të themi se moduli i vektorit njësi, që e kemi shënuar tani me i është 1 cm. Pra ky vektor modulit të cilit është i barabart me gjacin njësi, që uët vektor njësi ose ort. Gjdo vektor A mund të shprejet në përmjet vektorit njësi, që ka po atë kach. Në rastin ton, kemi vektorin njësi, që i kemi shenumar me I, dhe shojmë se vektori V baras me vektorin CD, pra do të shenojmë dhe këtu, vektori v që është i barabart me vektorin cd mund të shprehet kështu vektori v është i barabart me 6 herë vektori i kur mund të bëjmë këtë lidhje në dërmjet vektorve mund të bëjmë nëse kanë drejtim të njëjtë. Në rastin ton, bile edhe kahon e kanë të njëjtë, Atëherë, shojmë se vektori v është 6 herë më i madh se vektori i. Pse? Se vektori i është i barabart me një njësi. Pasi që thamë që vektori njësi e ka modulin ose gjatsin një njësi. Tani të shojmë këto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dhe me thënë vektori V e paska gjatsin 6 njësi dhe nëse njësia do të ishte 1 cm, atëherë vektori v do të kishte gjatësinë 6 cm dhe gjithsesi 6 herë më të madhe se gjatësia e vektorit i. Pasi që edhe kohu është i njëjtë, atëherë nuk kemi këto minus dhe thjesht vektori v është i barabart me 6 herë vektorin i. Tani kushti që duhet të parashiet, thamë është që këta dy vektor të jenë paralel. Nga shembulli e mund të shkruajmë që vektori V është baras me gjatsia e vektorit V herë e vektori I, që në fakt në lidhet me këtë, sepse gjatsia e vektorit V, që shënohet brenda dy vijave vertikale, në rastin ton është gjasht njësi. Ja, këto. Pra, V është e barabart me moduli i Vës herë vektori njësi, dhe në fakt, nga kjo tani do të fitonim që vektori V është gjasht herë vektori i. Vështrojmë të një këtë figurë. Kemi sistemin koordinativ të përcaktuar nga boshtet OX dhe OY. Kemi pikën M me koordinatën 5. Dhe të shënojmë pra këtu, pika m e ka koordinatën 5, dhe vektori o më është i barabart me 5 herë vektorin njësi, a 0, kemi shënuar tani një vektorin njësi, ja këtu, kushti është që kjo vektor të ketë gjësi një, pa për të qenë vektor njësi ose ortë, dhe në fakt kjo është plotësohet, dhe më pastaj vektori OM që ka gjatësin 5, në fakt është 5 herë më i gjatë se vektori A0, pra ndaj dhe e kemi shpërgur 5 herë A0. Ndërsa kur është fjala për pikën N, me koordinatën X, pra një pike që farë dëshme në bështin OX, atëherë duke e ditur që kjo distancë, pra prej zeros e deri të pika në është x, pra kjo distancë, prej os dhe të nëja është x, atëher mund të shkruajmë që vektori o në është x her më i gjatë se vektori njësi a0, pra x her e a0 vektor. kemi shprehur pra raportin ndërmjet një vektorit të çfarëdoshëm on dhe vektorit një si a0. Tani do të marrim sërish sistemin koordinativ o x y në të cilin do të marrim disa pika, për shembull pikën k me koordinatat 3 0. Pastaj pikën d me koordinatat minus 4 0, pikën F me koordinatët minus 6, 0 dhe pikën G me koordinatët 2.5, 0. është veçanti se të gjitha pikat koordinatën e 2 e kanë 0 dhe herë që ndonjë pikë, koordinatën e dytë e ka 0, atëherë ajo pikë gjithsesi i takon boshtit ojëksë. Prandaj, pikën k do ta paraqesim këtu pikërisht me koordinatën 3 në boshtin OX, pra abshisa është 3. Më pas taj pikën D te minus 4 është këtu, në gjithnjë në boshtin OX. pastaj pika F te minus 6 që dhe pika G të 2.5, ja këtu, ndërmjet 2 shi dhe 3 shi, pikërisht me distancë të njëjtë sa so prej 2 as edhe prej 3 gjendet pika g. Tani nuk e kemi vështirë që të shprehim vektorët. Fillimisht vektori OK baras me. Kemi këtu vektorin njësi A0 i cili ka gjatësin pra një njësi, dhe tani OK është 3 herë më i gjatë se vektori A0. Prandaj do të qenojmë 3 herë vektori A0. Më pas vektori O D. Këtu do të kemi kujdes tani, sepse kjo vektor O D ka kaht të kondërt me vektorin njësi ose me ortin A0. Prandaj do të kemi kujdes tani kur do të shprejim vektorin O, D, që të paracisim këtu njëherë minusin, sepse ka kak të kondërt me vektorin A0, mandaj qënojmë 4 herë vektori A0. Dhe më tënë gjatsia e vektorit O, D është 4 herë më e madhe se gjatsia e vektorit njësi A0, por kahu është i kondërt, prandaj kemi këtu shenjën minus. Më pastaj, Do të shprejnë vektorin ofë, ofë, ja, edhe kjo ka këtë kondërt me atë të vektorit njësi. Do të bërë qesim shenjën minus 6 herë vektori njësi a0, sepse vektorit ofë ka këtë kondërt me atë të vektorit njësi a0, dhe në fund do të shprejnë vektorin ogë, që ka kaht të njëjtë me atë të vektorit njësi A0, por është 2.5 herë më i gjatë se vektori njësi A0. Në këtë mënyrë manipulohet me vektorin njësi A0, pra gjithë një kemi të bëjnë me vektor që kanë drejtim të njëjtë me atë të vektorit njësi A0.